Që është të vërteta, gjara ka të bëj me Kosovën, por ka ndodhur në kufit e në kufirin kroato-serb dhe në kufirin hungarezo-serb dhe ka të bëj me qytetarët shqiptarë, me një numër relativisht të madh qytetarësh që po udhtonin në drejtim të Kosovës, mesin e cilëve kishte edhe një pjesë të pesë qytetarë policë, njëri prej tyre vazhdon të mbahet në paraburgim në Serbi, është shqiptuar masa e arrestit prej 28 orësh dhe ndërka që të tjerët pas duket presionit të Bruxellit dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës janë liruar. Ata tashmë kanë mbërrit në Kosovë, por megjithatë rrëfimet e tyre janë rrënqese për atë se si janë trajtuar gjatë kohës sa kanë qenë në një mënyrë ose një tjetër do të mund të thosha të kidnapuar nga pala serbe. Sepse ata me orë të tëra, madje edhe qytetarë që kanë qenë në gjendje jo të mirë shëndetësore, nuk janë lejuar të marrin banat në kohën e duhur, të furnizohen me elemente themelore tjetës e tjerë. Dhe në këtë mënyrë, Serbia është hakmarë për atë që kishte ndodhur një ditë më parë në Asamblen e Këshillit të Evropës, ku me shumë i zvotash, si që dhjetë tashmë, Kosovës është dhënë drita e gjelbërt për të ecë tutje drejtë 16 majt, kur mbahet takimi i Këshillit të Ministrave dhe pritet që Kosova ta marrë të antarësohet në Këshillin e Sigurisë.